Si rezultati kontrolleve intensive në të gjithë territorin e rrethit Kruj, në zbatim të planit operacional policor të koduar territori pastër, është konstatuar dhe goditur një tjetër rast i kësaj veprimtarie. Strukturat policore të ngritura në kuadër të këtij plani zbuluan në një territor të fshatit Mrek të Krujës një sert improvisuar, brenda së cilës u gjetën 520 fidan të dyshuar si cannabis sativa. Fidanët të dyshuar u asgjësuan me anë të djegës. Komisariati i Policisë Kruj dhe Detoria Vendore e Policisë Durrës në bashkëpunim me qytetin vijojnë hetimet për identifikimin dhe kapjen e autorëve të kësaj veprimtarie kriminale. Kontrollet vijojnë në të gjithë territorin e rrethit. Materialet i kaluan prokurorisë për veprën penale, kultivim i bimëve narkotike.